Gjykata posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar pranoi kërkesën e SPAK për vendosjen me sigurimi për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa i vënë në akuzë për shpërdorim detyre. Prokurorët e SPAK prej 3 vitesh e kishin në hetim ish-ministrin socialist të shëndetësisë për veprat penale të shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim, shkelja barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike, kryer në bashkëpunim si dhe korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor. Sipas prokurorisë speciale, këto shkelje të ish-ministrit Ilir Beqa lidhen me koncensionin e sterilizimit të pajisjeve mjekësore. Gjykata posaçme ka miratuar këto masa. Detyrim për paraqitje në policinë gjyqësore dhe ndalimi daljes jashtë shtetit të paraqitet para policisë gjyqësore të byros kombëtare të hetimit një herë në javë, ditë të premte, ora 15:30. Urdhërohet personin në hetim të mos largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë pa autorizimin e gjykatës. Ndalohet përdorimi pasaportës dhe mjeteve të tjera identifikuese të vlefshme për daljen jashtë shtetit. Për llogaritë të këtij hetimi, në 17 gusht 2023, SPAK arrestoi ish-zëvendës ministrin e shëndetësisë, Klodian Rjepaj, dhe biznesmenin Ilir Rapaj, fituesi koncensionit të sterilizimit. Por në vendimin e miratimit të këtyre arrestimeve dhe vendosjes së masës së sigurisë për 6 persona të tjerë, gjyqtari Erjon Bani la disa detyra për prokurorët e SPAK. Njëra prej tyre thellimi i hetimeve për ish-ministrin Ilir Beqa. Fiks 3 muaj nga ky vendim, prokurori SPAK Edvin Kondilli përmbushi këtë detyrë të lënë prej gjyqtarit Erjon Bani, duke siguruar nga gjykata disa masa sigurie për ish-ministrin e shëndetësisë.